Po marrëdhënia me Bashkëshorten, si e ke atë, ka suportuar ajo? Të mështë të Monika në gjyra që ju bëni... Se e gjithë kosë midis Italisë dhe Shqipërisë. Oshtë zakonisht në një marrëdhënie, një qift, apo një rrugëtim, sepse të gjithë kur martohemi, lidhemi, nisemi për të qenë rrugëtimi për gjithmonë apo sa më i gjatë jetë e mundur. Dhe kjo durimi shkon edhe aja me mua dhe unë me ata, se shumë radhë vetëm njëri ka durim, duhet jetë nga dy anët. Absolutisht, absolutisht. Okej, normalisht ka durimi. Ka suportuar gjithmonë? Po, pa tjetër, ka qenë një mbështes, një kra shumë i rëndësishëm, ka qenë e mirë kuptushme, vitet që kemi kaluar, ato tre vitet që kemi jetuar këtu, jemi gjithë vetën njërë zakonisht mirë, tani që i në Romë, sigurisht që është vetëm kjo faktori që uthtoj shpesh, por është gjithmasi e vedishëm që një pjesë të madhe që e kaloj aty dhe e kaloj respektin në fakt efektiv kohor. Dhe e din që njëherë, dyherë në muaj duhet të levizit. A është gjelozë për ty ajo? Se ti e king tani, e thamë. Dhe gjo, Monika ka qenë të mersisht gjelozë, në me thonë një pikë smurje. Tani nga smurja uli qiku, bo nga të mersisht u bo shumë gjelozë, në me thonë një grad pak më poshtë. Pak më poshtë, e? Kurse unë jam shumë liberal. Një liberal. Unë jam shumë liberal. Edhe është qëtësojë pëse ti e liberal edhe bëtë gjelozë, qka kjo? Pëse është liberal kjo? Qysh? Dhe me thonë, unë insistoj që aja të del me shoqe, insistoj që del, nuk jam nga farë asë njerë ku dole, sa ishe, duhet këthejesh, ose kam asë një... Ti thua dil me shoqe, dhe ajo e thotë s'kallis të dalin bashkë. S'kallis të dalin bashkë. Nuk po dalin bashkë. Okej.